grua. Na bëj një baklava. Lërmë rehat të kam rigja. Dua baklava, dua baklava, dua baklava. Gogja bur, bën si kalama. Në të hajt, griu e për je vet. Po unë nuk di të shtroj pet. Pastaj harrove? Për baklava nuk kemi tepsi. Punë e madhe, shkoj e marte ndo një komshi. Sa kës e shkon, se jemi për si arigji. Te mira tere, la bëj një kabuni. Sot, e paske në Terezi, na stradin e vendi. Hajde, hajde, mera të gomar e dil në pazar. Po të kam thënë 100 herë që gomari është së murë. Mos gënje se je goxha bur. Unë gënje, jë? Po. E po mirë, më prit se do të vi për 5 minuta me gjithë tepsi. Na stradin, të lutem mos shko. Të kam zë befë mirët, mos të atur pra. E po, burë, si ky në pësqarë, në jetën time, nuk kam parë. Urdëra! Anife! Anife, na stradini jam. Urdëra, na stradini efendi. Anife, kam ma gjiten shumë së murë. Ju ka tekur për baklava. Ma jep një qika tepsin e madhe të kam rigja. E vala, Anife. E desha t'ja plotoj dëshirën për baklavan. Se kam frikë mos ja bën sorave me sy dhe do më mbesi tër jetën pishman. E, po kot nuk i thonë burre grua mi shethua na stradin e fendi. E, lepe, lepe? Ik na stradin ik se të prit ma gjideja. E, ika, ika, se kam frikë nga padurimi baklavas do t'i ketë rëmpika. Në turpërove të rëmë të pika. Po t'i s'ke turpë, të ka plasur cipa. A, grua, mos e te pro. Lire fshesën edhe fët, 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 petët filo. Na stradin, të pëlqeu baklavaja? Grua si ty nuk ka dëgjaja. Merë të epsin e mos e zgjatë, me një herë qoje me vrapë, hajtë! Arrova fare! Përse mori dy të epsin? Shtë grua, se ashtu është një histori, nuk di gjëti! Falimideri qumë, Anife, ta faqa bort. Urdhëra. Po kjo tepsi? Kjo nuk është e imja. Jo, jo, e jotja është, Anife, e jotja. O, na stradin e pëndi e ke gabim, s'ta kam dhe nuk të tepsin. E, Anife, e disi është puna me thënë të drejtën, kur ta mora unë ty këtë tepsin e madhe, kjo kishe qenë shtatë zëne. Edhe të nesmen, lindi këtë tepsin e vogën. Kjo do të mbetet në histori. E si mund të lindi një tepsi? O, e po, as vetë nuk e di. Êshtë e jotë, Anife. Vërtet, lindi në shpinë time, po të takon ty. I ka miru pash. Dhe thonë pastaj se na stradini është buri zgjuar.
budala më të madhë në këtë botë, nuk kam për të të takuar. E dëgjuat, më quajti budala. Nuk jam budala, bo jo, po jam i zgjuar. Po prit, prit, se historia e tepsisë akoma nuk kam mbaruar. E moj e, deri te Arif jam erdha 5 minuta, o. Oh. Nastradin. Anife, ku je? Kam koqi së të kam parë, e fol shpejt, qëfar ka ngjarë? Më mori malli, Nastradin, me që së kujtove për atë tepsin. Tepsin? Cilën tepsin, moj e? Po ka që shpejt harove tepsin që më more. Tepsi, Anife, vdiq. Si vdiq? Hëngri buke fiq edhe vdiq. Kjo që thua ti nuk ka mundësi. Si mund të vdes një tepsi? Po ku lindi bebe, të erdi mirë? E që më shikon ashtu, si jam bërë akoma për më shirë. Thuaj më mirë nuk dua ta jap. Dhe po ta mbaj ti, i ando njerë tjetër kërkon dhe një gjë prap. E qdo më bësh ti mua? Pasaj zbesoj se ke atë zemër.